themi sërish drejt për drejt për të bëruar me edicionin e radhës. Uji ende nuk është larguar plotësisht nga bizneset dhe banesat që u përmbytën në Vlorë gjatë së premtes. Banorët e prekur thonë se në situatën që ndodhen duan mbështetje financiare, ndërsa autoritetet kanë nisur verifikimin e dëmeve në teren. Qytetarët në Vlorë kanë lënë shtëpitë e tyre, ato janë mbuluar nga uji, ndërsa shumë prej banorëve nuk kanë mundësi as të hynë brenda apartamenteve. Këto janë dëmet që kanë shkaktuar rreshjet që ranë me intensitet të premten, ndërsa orën ditë janë shkatruar. Nuk futem, hyrja jashtë siç e shikoni është mbushur plot. Nuk futem dot në shtëpi, jam qellë të hapur. Jam në qellë të hapur, nuk di ku të vete. E shikoj vetë, nuk ka rënë muri atje që ka i muri i madh, 20 metër mur beton, ka rënë mbi shtëpi, mbi shtëpia. Vajti në katë pa lartësi e ujit 1 metër e ca. Ka ardhur dikush të shikoj? Kan ardhur, po dar kan ardhur nga policia bashkiake, kan ardhur nga rajoni, kan ardhur gjithë. Nuk era vërtetësisht nuk ka munguar po. Ajo interesim. 55 persona ose 32 familje janë evakuuar. Ata janë strehuar në konvikte, ndërsa autoritetet janë kujdesur për t'u dhënë ushqime veshmbathje. Uji ka mbuluar katet e para të pallateve e garazhde, ndërsa dëmet konsiderueshme ka edhe në biznese, në disa zona të qytetit. Jemi dëmtuar jashmas. Ne që kemi dëmin, ndjejmë shumë. Sa është dëmit këtë t'juve? I konsiderueshme? Dëmi është i pa. Ne të bëjmë një inventar të sakt, po bëjmë sistemin në gjitha, por mendoj që i kalon mbi 78.000 euro, mos më shumë. I gjithë qyteti edhe këtë të shtunë është zgjuar nën ujë. Situata është paraqitur më problematike në kryqëzimet e qytetit. Makinat janë bllokuar në rrugë, dërsa akset kanë qenë të pakalueshme. Ky është një nga kryqëzimet më problematike, rruga Hasan Kushta, i cili është përmbytur që prej ditës së djeshme nga rreshjet e shiut, në fakt në teren aktualisht gjenden vetëm punonjësit duke punuar, por pa mjete, me krah, çka është e pamjaftueshme për të normalizuar situatën. Kjo ishte situata në bypassin e qytetit, në rrugë ra masiv dherash, çka shkaktoi edhe dëme në banesa. Shtëpit janë mbushur brenda si çifrat, burrat e llaçit që ka ku e mobla ska më kjo. Është katastrofe papa. Vini dorë, i thoni shtetit marr mas. Ajo familja atje po mbaron. Probleme ka patur edhe me furnizimin me energji elektrike, jo vetëm në qytet, por edhe në zonat përreth. Pas situatës u pazakon nga përmbytjet në Vlorë, u mblodhë shtabi emergjencave civile. Ministri i Mbrojtjes, Piro Vëngu, tha për banorët dhe bizneset nuk do të mungoj dëmshpërblimi, ndërsa drejtuesi socialist i Qarkut, Bledi Çuçi dhe Kryebashkiaku, thanë se do shtojnë investime dhe do të filloj prishje ndërtimeve pa leje mbi kolektor. Në Vlorë veç autoriteteve shkuan edhe forcat të ushtrisë për të menaxhuar situatën e përmbytjeve. U mblodh shtabi emergjencës për të shtuar masat për këtë situatë, ku në fokus të diskutimeve veç punës për largimin e ujit, ishte edhe verifikimi i dëmeve. Ministri i Mbrojtjes tha për mediat se shumë shpejt do të nisë edhe mbështetja financiare për banorët e bizneset e prekura. Jemi në një situatë tashmë ku po bëjmë të mundur dhe evidentimin e dëmeve në mënyrë që t'i qëndrojmë pranë qytetarëve dhe bizneseve, do bëjmë të mundur që në një periudhë shumë të shkurtër të japim edhe resurset e nevojshme financiare. Për autoritetet në Vlorë, kjo situatë u krijua edhe për shkak të defektit në një nga hidrovorët, duke bërë që në qytet të vërshoj uji. Që është në kapacitet plot edhe hidrovori, nuk ka ndaluar asnjë moment punuari. Por dihet më thonë që këto janë edhe pak të mbartura, janë investime të vjetra, duhet parë mundësia që më vonë të paktën nga 4 pompa që kemi, 2 kemi pak më të reja, 2 i zvendësojmë, edhe atë jemi duke bërë, sepse ato punojnë, por dihet edhe vjetërsia që kanë. Në shumë përgjësi do shohim ku ka çaduar edhe pjesë të zinxhirit që solli këtë situatë, të zgjerë edhe përgjësitë. Ndonë se çdo vit pjesë të qytetit janë mbuluar nga uji, sa ka patur rreshje me intensitet, një situatë e tillë përmbytjeve nuk ka ndodhur në Vlorë. Bosnia-Hercegovina po përballet me pasoja katastrofike pas përmbytjeve dhe rrëshitjeve të dheut. Bilanci viktimave ka shkuar në 21, ndërsa shumë persona rezultojnë të zhdukur. Kosova dhe Turqia janë shprehur të gatshme të ndihmojnë Bosnia.
Pamjet me dron tregojnë shkallën e shkëtrimit në qytetin Donja Jablanica në Bosnjë e Hercegovinë, pas shiu të rëmbyeshëm dhe rëshqitjeve të dheut që shkatruan shtëpi, rrugë dhe ura në qendër të vendit. Banori 66 vjeçar Enes Imamovic shprehet se përmbytjet morën para çdo gjë duke shkaktuar një katastrofë. Gjatë natës, pas se shirat e fuqishëm kishin mbuluar fushat dhe shtëpitë, ishte e frikshme. Bilanci i të vdekurve nga përmbytjet ka rritur në 21, por frika është rritur pas një numri madh njerëzish rezultojnë të zhdukur. Kur përmbytjet morën gjithçka përpara, dëgjova britma dhe pasaj të gjithë heshtën, mendova se të gjithë kishin vdekur. Shkatrimi i ka shtyrë autoritetet të shpallin gjendjen e jashtëzakonshme pasi operacionet e kërkim shpëtimit janë intensifikuar për të gjetur të bllokuarit dhe të zhdukurit. Rrugët, urat dhe hekurudhat janë shkatruar dhe shumë qytete ende nuk kanë energji elektrike. Komuna Jablanicës, që ka dhe numrin më të lartë të vdekjeve, po përballet me një katastrofë mjedisore dhe dëme të mëdha. Presidenti i Kosovës Vjosa Osmani dhe kryeministri Albin Kurti kanë thënë se Kosova është e gatshme të ndihmojë Bosnjë-Hercegovinën në çdo lloj mënyre. Gjithashtu edhe Turqia është prehur e gatshme të ofrojë të gjitha llojet e ndihmave humanitare për Bosnjën. Kroacia u godit gjithashtu nga përmbytjet, megjithse nuk pati raportime për viktima. Autoritetet kanë lëshuar një paralajmërim për mot të keq për Bregdetin e Adriatikut dhe rajonit qendrore të vendit. Përmbytjet pasojnë një thatësirë të paprecedent gjatë verës që tha ulumenjt dhe liçenet në të gjithë Ballkanin. Si më tej, 4 të moshuar kanë mbetur të lënduar si pasojë rënjes së zjarrit në një azil privat në kryeqytet. Flakët u prapën nga një batanie elektrike. Një azil privat është përfshirë nga flakët në orët e para të mëngjesit të së shtunës në Tiranë. Ngjarja ndodhi në rrugën Alivisha rreth orës së 12:15 minuta. Siç duket edhe nga pamjet krahas personelit, kanë qenë edhe shërbimet e komisariatit nr. 1 dhe të sektorit të forcës së posaçme Shqiponja, të cilët u erdhën në ndihmë të moshuarve në azilin privat që kishin mbetur të bllokuar. Me ndërhyrjen e policisë dhe shërbimit zjarfikës u bë e mundur shuarja e flakëve. Zjarri mësohet se ka rënë në një prej dhomave në katin e parë të godinës trekatëshe. Të afërmit e të moshuarve tregojnë si e mësuan ngjarjen. Shohim policin këtu çka ka ndodhur, thanë kështu. E pikrisht ke dhoma e nipit pas ka ndodhur ngjarja. Ne erdhëm për ta parë se erdhën motorat nga laçi. Shkak për flakët dyshohet se është bërë një shkëndijë në batanien elektrike në njërin prej dhomave, por po vlerësohet edhe mundësia nëse është shkaktuar edhe nga kondicioneri. Në këtë ambient qëndronin dy të moshuar të cilët kanë marrë lëndime të lehta. Probleme kanë patur edhe dy të moshuar të dhomës ngjitur. Dy prej tyre u dërguan në shërbimin e toksikologjisë për shkak të asfiksimit dhe problemeve me rrugët e sipërme të frymarrjes, një të djegje plastika me lëndime të lehta dhe një tek trauma me gërvishje për shkak të lëvizjeve të pakontrolluara kur ka ndodhur ngjarja dhe është rikthyer në azil. Katër të moshuarit janë jashtë rrezikut për jetën. Ngjarja ndodhi në të njëjtën rrugicë në afërsi të azilit tjetër privat ku përpara pak muajsh Zydi Sheu, 78 vjeç, goditi me baston duke e lënë të vdekur shokun e tij të dhomës, Virgjil Vesho, 82 vjeç. Bledar Trëndafili, i cili dogjë bashkëshorte në Korç do të qëndrojë në Burg, ajo shpreh në gjykatë se është penduar ndërsa ndiej i braktisur nga fëmijët për shkak të problemeve që kishte me gruan. Nuk doja që ta bëja, jam penduar, kështu deklaroi para togave të zeza Bledar Trëndafili, i cili dogji me benzinë gruan e tij në Korç. Ai u shfaq në gjendje të rënduar psikologjike në seancën gjyqësore, ndërsa tha para trupit gjykues se bashkëshortja nuk e linte që të takonte fëmijët e tij. Në përfundim të seancës, gjykata i komunikoi masën e sigurisë arrest në Burg. 45 vjeçarit, i cili u arrestua të enjten pas më shumë se një muaj në arati. A i qëndroj i fshehur në zonat të ndryshme periferike të Korçës, ndërsa u arrestua nga uniformat blu në lagje nr. 4 të qytetit. Ngjarja e rënë ndodhi pas ditën e 31 gushtit, jo shumë larg banesës së çiftit. Burr e grua Bledar e Melisa Trëndafili kishin dalë për të sqaruar në debat e sipër. 45 vjeçari hodhi benzinë në së dy fëmijëve e më pas i vuri flakën. Ajo pësoi lëndime në pjesë të ndryshme të trupit, ndërsa pas transportimit në spitalin e Korçës u dërgua për mjekime të specializuar në QSUT. Çifti prej kohësh kishte debate, ndërsa ishin edhe në proces divorci.
aksidentoi për vdekje një 40 vjeçar dhe u largua nga vendi i ngjarjes. Policia e Pogradecit arreston 38 vjeçarin në fshatin Gështinjas. Autori i ngjarjes pas aksidentit u premte me shoqët u mjetin, por policia përmes dronit zbuloi vendin ku mbahej Volkswageni me shenjat e qarta të aksidentit që i mori jetën Florant Pallos. Autori u arrestua me akuzën për shkelje të rregullave të kodit rrugor dhe largimin nga vendi i ngjarjes. Sa ka që një 21 vjeçar u arrestua nga policia në Durrës me qëllim me ekstradimin drejt Italisë. Sermal Luku nga Manza, si pas policisë, rezulton në kërkim ndërkombëtar pasi akuzohet nga autoritetet e shtetit fqinj. Gjykata e Breshës në 29 shtator të këtij viti lëshoi urdhër arrest ndërkombëtar si i dyshuar për trafik të lëndëve narkotike, kryer në kuadër të organizatës kriminale. Ndërkohë një 26 vjeçar u ekstradua nga Vjena pasi rezulton i dënuar me 3 vite burg për ndihmë për kalim të palishëm të kufimeve. Të tjera zhvillime, kryeministri Edi Rama kishte të ftuar në podcastin e radhës bashkëshorten e djalit të Ibrahim Rugovës. Gjatë bisedës ai pati edhe një mesazh për Kurtin, duke theksuar se vendet e vogla duhet të ruajnë miqësinë me alatët. Blerta Klokoqe Rugova, nusja djalit të Ibrahim Rugovës, ose si që njëtë në popull e reja e Rugovës, ishte në një rrëfim në podcastin flasim të kryeministrit Edi Rama. Veç diskutimeve për jetën e saj dhe familjes Rugova gjatë bisedës, undalën edhe të zhvillimet politike në Kosovë. Mos me i prish raportet, sidomos me miqtan ndërkombëtar, se zhvillimet e fundit po i shohim me një sy shumë kritik, sidomos kritikat që po vinë me të madhe nga shtetet e bashkuara të Amerikës. Është një parakusht absolut për çdo vend vogël, pavarësisht kontekstit, pavarësisht pozicionit, në cilin ndodhet që të ketë miq. Jemi shumë të vegjël për të fjetur të qetë nëse nuk kemi miq të mëdhej. Duke shprehur ambicien e saj për të marrë me politikë, kryeministri Rama i tha se duhet të bëhet gati të përballet edhe me përballtjen dhe prekjen e familjes. I sjell familjes një stres. Një stres. Një ngarkesë, një dhimbje që është e pa imagjinueshme nga ata që nuk e jetojnë, sepse ti je aty dhe me ty merren, okay, por çfarë faji kanë fëmijët, çfarë faji kanë të tjerë në familje që të përfshihen, e të goditen, e të baltosen, e të sakatohen, dhe për më tepër çfarë faji kanë fëmijët që dëgjojnë për prindërit gjëra nga më të tmerrshmet. Në mbyllje të bisedës, kryeministri Rama i dha dhe një mesazh të fundit. Një që thot, çfarë nuk të vret të bën më të fortë. Shumë faleminderit për këtë bisedë. Kryeministri Albin Kurti është optimist se vetë vendosja do të marrë më nën shkurt një rezultat më të mirë edhe se ai në vitin 2021. Synimi i tij është fitoria me 500.000 vota. Përkundër pretendimeve të opozitës se ekonomia e Kosovës po vuan politikat e gabuara dhe sanksionet e ndërkombëtarëve, kryeministri Albin Kurti thotë se përgjatë 3 viteve të qeverisjes së tij, ekonomia është rritur për 33%. Ekonomia e vendit tonë është rritur për 33%, buxheti i shtetit për 35%. Të hyrat tatimore janë gati 40% më të larta se sa në vitin 2021, eksportet janë dyfishuar, kurse investimet e huaja më shumë se dyfishuar. Kemi shpërndarë rreth 1.3 miliard euro të qytetarët dhe bizneset. Ndaj nga mbledhja e këshillit të përgjithshëm të lëvizjes vetë vendosja, i theksoj se për të gjithë këto arritje edhe mbështetja për forcën që a i drejton betet sërish e madhe. Kjo do tjetë një fitore edhe më e lartë, e më e thellë, më e madhe, e më e gjërë, sesa në vitin 2021. Sipas Kurtit, vetëvendosja synon që në zgjedhjet e 9 shkurtit arrit të marrë gjysmë milioni vota.
Ndryshe nga vitet e kaluara, numri i studentëve të regjistruar është në rritje, shumë prej tyre janë të rinj, të cilët e kanë përfunduar gjimnazin vite më parë. Në universitet e vijojnë regjistrimet për raundin e dytë. Sipas drejtorit të rrjetit akademik shqiptar Arjan Xhela, i fituesit kanë afat deri ditën e nisjes së vitit akademik, më 7 tetor që të regjistrohen. Por këtë vit, ndryshe nga vitet e tjera që numri studentëve është ulur, pritet të ketë një rritje të lehtë. Kemi rreth 3400 matrikula të regjistruar, nga 5500 që aplikuan në raundin e dytë. Tash besoj që deri në fund të raundit do kemi rreth 4000 matrikula të regjistruar, që është një shifër e mirë. Kjo ka qenë historia, themi më e mirë nëse do ta kapim këtë rezultat. Besoj që mbas arrimit të 20000 matrikula deri në fund të raundit dytë, duke pasur që është faza e lirë që fillon nga data 10 tetor. Deri më tani, për fshi edhe raundin e parë, janë regjistruar në një program studimi mbi 19600 maturantë, duke ju ofruar shifrës totale të studentëve që hynë në vit të parë vitin e shkuar akademik. Sipas Xhelait, kjo rritje e numrit të studentëve po vjen për shkak të interesit të lartë të rinjve që kanë mbaruar maturën vite më parë dhe duan të ndjekin universitetin. Kemi një rritje mbi 15% të aplikantëve, të cilët kanë përgjigjur formularin A20 që i bie që tinë maturantë viteve të kaluara. Ka pasur një shkëputje nga përfundimi i maturës, mbasi ka qenë të punësuar ose kanë vazhduar diçka tjetër, që të rikthehen në temë ala universitare, duke parë që edhe përfitimet e tyre në karrierë profesionale janë më të larta me diplomën universitare. Disa programe studimi vijojnë të kenë pak studentë regjistruar dhe kjo sipas Xhelait vjen për shkak se oferta akademike është shumë e zjeruar. Total janë 635 programe studimi dhe pa të programe që nuk kanë as regjistrime ndër vite, mbase duan të mbyllur dhe përshtatur pastaj këto resurse akademike për lënd në kurrikula të tjera. Për vitin e ri akademik 2024-2025, degët e gjuhëve të huaja kanë më pak regjistrime, po ashtu edhe disa programe të lëndëve ekzakte dhe programe të mësuesisë. Të rinj çdo vite më shumë po drejtohen tek arsimi profesional. Numri i nxënësve u shtuar edhe në shkollën e mesme profesionale në Lushnjë, ndërsa ata thonë se kanë të sigurt punën. Kërkesat nga tregu i punës kanë bërë që të rritet interesi për arsimin profesional. Një prej shkollave që zgjidhet nga të rinjt është edhe ajo profesionale në Lushnjë, ku nxënësit mund të studiojnë në disa degë. Unë kam zgjedhur informatikën, sepse informatika është dega e së ardhmes, edhe mendoj se kam pasion. Është dega më e mirë sot për sot, është elektriku, është puna më e pastër. E ke të garantuar tregun e punës? Po. I gati për tregun e punës? Po, kështu besoj. Njëkohësisht dhe shkollohesh dhe punon? Po, të dyja. Shkolla nuk ofron vetëm arsimimin, por janë të garantuara edhe praktika në biznese të ndryshme. Njëkohësisht bëjnë dhe praktika pune në për biznese, si funksionon? Po, po, kanë të ndarë. Si pas viteve, i kemi ndarë praktikat në biznes. Numri nxënësve ka ardhur në rritje në vitet e fundit, pasi ka edhe një ndërgjegjësim të prindërve për të nxitur fëmijët e tyre drejt arsimit profesional. Ka një sensibilizim duke parë që nevojat e tregut dhe për vend të pune, për profesionist, edhe kështu që janë ka një dyndje tek shkolla profesionale. Në këtë shkollë në total studiojnë 455 nxënës. Lonely Planet e cilëson Shqiprin si vëndin ideal për pushimet e vitit 2025. Revista vlerëson plajët, mëurat e kristal të bukurit natyrore dhe kulinarin e vëndit ta. Shqipëria është një nga ato vendet të ralla ku mund të përjetosh të gjitha. Plajët e bukura, male që të lëmë pa frym, qytetet e vogle që të kthejmë pas në kohë, guzhin të shishme me zetare dhe një kultur të ngrotë dhe mikpritëse. Lonely Planet shkruan se si Shqipëria dhe Mali i Zi, ku vjet bregdetarët e Adriatikut, takohen në qytetet e vogla, sillin shijen e tyre në një arratisje europiane. Revista, e cilëson vendin e Shqiponjave një provoj autentike, ndryshe nga vendet e tjera të mbushura me turma, Shqipëria ofron qetësinë. Via e saj bregdetare, prej gati 476 km, nën kupton më shumë limane të fshehura dhe plazhe për të zbuluar, me 6 vende që janë pjesë të trashëgimisë botërore të UNESCO-s, 11 parqe kombëtare dhe një përzierje vendesh historike duke përfshirë rënojat e qytetit antik Apollonia dhe qytetit të Beratit me shtëpitë e tij dhe kështjellën e shekullit të 13, Shqipëria ka histori dhe natyrë për të eksploruar. Lonely Planet shkruan se turistët mund të vizitojnë rivjerën Manitse të Shqipërisë,
e cila ka një shtrirje gati dyfishin e gjatësisë së vijës bregdetare të Malit të Zi, duke përfshirë plazhet të rrethuara nga natyra e egër. Ndryshe nga Mali i Zi, Shqipëria ka avantazhin unik pasi laget nga të dy atetet, Adriatiku dhe Joni. Në listën e gjireve që ja vlen të vizitohet, Lonely Planet liston gjirin e Dafinës, një nga plazhet më të bukura në Shqipëri. Fshatrat e bukur, pranë bregdetit të Jonit, si Hirmara dhe Dërmiu, ja vlen që të eksplorohen. Pra dhuruesit e historisë, rënojat e shekullit të 7, para erës sonë të Butrintit, janë një vend që nuk duhen lënë pa u eksploruar. Lonely Planet shkruan se dhe Tirana i ofron të gjitha, dhe padyshim është një nga kryeqytetet më vital të Ballkanit. Historinë e Shqipërisë, turistët do ta gjejnë të shkruar në çdo cep, qoftë në xhamit dhe kishat e zbukuruara, apo edhe në piramidën ikonike, e cila është ndëruar në një qendër kulturore. Në Tiranë, turistët nuk do të gjejnë vetëm histori, por edhe një jetë nate e ndërthurur me ngjarje kulturore dhe festivale. I dërguari i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi e sheh prioritet normalizimin e marrëdhënieve mes dy vendeve. Miroslav Lajçak deklaron se ngjarjet e Banjskës në veri ndikojnë në dialog, por tha se ajo ngjarje nuk duhet të kaluar pa ndëshkimin e përgjegjësve. Zbatimi i marrëveshjes për rrugën e normalizimit të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë do të jetë prioritet edhe gjatë mandatit të Komisionit të Ri Evropian, ka deklaruar i dërguari i Bashkimit Evropian për dialogun, Miroslav Lajçak. Duke folur në forumin e Budvës, Lajçak tha se marrëdhëniet mes Kosovës dhe Serbisë përbëjnë sfidën më të madhe strategjike në rajon, sepse ato ndikojnë në bashkëpunimin rajonal dhe integrimin evropian. Ne shohim përpjekjet e qeverisë së Kosovës për të arritur sundimin e ligjit në veri të Kosovës. Të gjithë mbështesin sundimin e ligjit, por për fat të keq, është bërë në atë mënyrë që nxit kundërshtime nga bashkësia ndërkombëtare dhe zhgënjim nga komuniteti vendas. Prandaj edhe kemi më shumë tensione. Lajçaki u referua veprimeve të autoriteteve kosovare për mbylljen e institucioneve paralele në veriun e Kosovës, të banuar me shumicë serbe. Unë shtroj pyetjen, cila është alternativa për këtë konfrontim, tension, kush i sill dobi? Sigurisht që jo qytetarëve as Kosovës, Serbisë e rajonit. Pra, ne dimë se çfarë duhet bërë, dhe tani pyetja është, pse të mos e bëjmë këtë? Në Kosovë po vinë zgjedhjet dhe nga përvoja politike e di se rrallë mund të pritet ndryshime të mëdha para zgjedhjeve, por ne po përgatisim terrenin për përparim të shpejtë me njëherë pas tyre. Për sulmin e armatosur kundër policisë kosovare vitin e kaluar në Banjski, dërguari evropian për dialogun tha se vijon të ketë ndikim shumë të dëmshëm në marrëdhëniet mes Beogradit dhe Prishtinës. BE-ja ishte shumë e qartë. Ata që janë përgjegjës për këtë duhet të mbajnë përgjegjësi, dhe ne dimë se cilët janë këta njerëz. Disa prej tyre pranuan përgjegjësinë dhe është për keqardhë që ne nuk e shohim atë përgjegjësi. BE-ja do të vazhdojë të ngulkëm në përgjegjësi, sepse rastet si Banjska nuk duhet të kalojnë pa ndëshkim për përgjegjësit. Miroslav Lajçak ka marrë zgjatje të mandatit deri në janar të vitit 2025, prandaj pret përparim në marrëdhëniet mes Kosovës dhe Serbisë. Beogradi dhe Prishtina arritën marrëveshje vitin e kaluar për rrugën e normalizimit të marrëdhënieve, por tani më 18 muaj më vonë nuk ka patur përparim të dukshëm në zbatimin praktik të saj. Kosova ngulkon që kjo marrëveshje të nënshkruhet së pari, edhe pse Bashkimi Evropian deklaron se ajo është e detyrueshme, pavarësisht nënshkrimit, ndërsa Serbia ka shprehur rezerva për zbatimin e plotë të saj. Izraeli dhe grupi militant Hezbollah po vjojnë sulmet në kufin, ndërsa njerëzit largohen nga Libani. Ushtria izraelite ka bërë të ditur se pasardhësi lideri të Hezbollahut Hashem Safiedine dyshohet se është eliminuar në Beirut gjatë një sulme. Ushtria izraelite nuk po i ndal sulmet drejt objektivave të Hezbollahut, ndërsa grupi militant pretendon se kanë zbrapsur gjithashtu një ofensivë izraelite në Libanin jugor. Shpërsime u raportua në Beirut pasi ushtria izraelite paralajmëroi njerëzit në një periferi jugore që të evakuoheshin. Sipas kësaj të fundit, pasardhësi i liderit të Hezbollahut, Hashem Safiedine, dyshohet se është eliminuar në Beirut gjatë një sulmi. Safiedine dyshohet se po merrte pjesë në një takim me udhëheqës të lartë të Hezbollahut në një bunker të nëndhenshëm, ndërsa prej Cointes, ushtria izraelite nuk e di ende vendodhjen e tij. Ndërkaq, një breshëri raketash nga Libani u kap nga sistemi i mbrojtjes ajrore mbi Izraelin Veriorë. Në Liban, më shumë se 1.2 milion njerëz janë detyruar të largohen nga shtëpitë e tyre. Kombet në mbar botën kanë përgatitur plane emergjence për të evakuar qytetarët nga Libani pas përshkallëzimit të konfliktit. Ndërkaq, Organizata e Kombeve të Bashkuara ka për të ditur se strehimoret i kanë kaluar kapacitetet.
Nga ana tjetër, Izraeli pritet që të reagojë pas mbrojtjes së raketave iraniane në fillim të kësaj jave. Presidenti francez Emmanuel Macron bën thirrje për ndalimin e shitjes së armëve për Izraelin, ai thotë se duhet të kthehet në prioritet zgjidhja politike e konfliktit. Presidenti francez Emmanuel Macron ka bërë thirrje që të ndalohen dërgesat e armëve për Izraelin. Mendoj se prioritet është që ne të gjejmë një zgjidhje politike, duke ndaluar dërgimin e armëve për luftën në Gaza, tha presidenti francez. Franca ka dërguar më pak armë për Izraelin se Shtetet e Bashkuara, Gjermania dhe Mbretëria e Bashkuar, ndërkaq Washingtoni i ka dërguar armë Izraelit vitin e kaluar në vlerën e 3 miliard dollarëve. Në muajin shtator, Britania e Madhe njoftoi pezullimin e eksporteve të armëve për Izraelin, duke deklaruar se ato armë po përdoren në shkelje serioze të ligjit ndërkombëtar humanitar. Ndërkaq të hënën më 7 tetor do të shënohet një vjetor i sulmit të paprecedent të kryer nga organizata Hamas në Izrael. Në prag të këtij përvjetori, grupe pro-palestinese kanë zhvilluar mitinge në disa kryeqytete botërore. Nga ana tjetër, qindra mbështetës të Izraelit protestuan në kryeqytetin gjerman Berlin kundër antisemitizmit. Familjet e pengjeve izraelite kanë protestuar po ashtu, duke akuzuar kryeministrin Netanyahu se po sakrifikon jetën e robërve që të qëndrojnë sa më gjatë në pushtet. Gjatë një vizite në Damask, pas takimit me presidentin sirian Bashar al-Assad, ministri i jashtëm i Iranit Abbas Araqi tha se çdo sulm izraelit do të përballet me një përgjigje të përshtatshme nga Irani, ndërkaq po vijon evakuimi i shtetasve të huaj nga territori i Libanit. Në një dalje të radhë në sallën e shtypit të shtëpisë së bardhë, presidenti Biden u shpreh se nuk është në dieni nëse kryeministri Benjamin Netanyahu po mbante pezull bisedimet e paqes për të ndikuar tek rezultati i zgjedhjeve presidenciale amerikane. My name is Joe Biden. Presidenti amerikan Joe Biden në një fjalim para gazetarëve u shpreh se nuk është i sigurt nëse kryeministri i Izraelit Benjamin Netanyahu po vonon të arrijë një marrëveshje armpushimi në Gaza për të ndikuar tek rezultati i zgjedhjeve presidenciale amerikane. No administration has helped Israel more than I have. Asnjë administratë nuk e ka ndihmuar Izraelin më shumë se unë. Mendoj se Benjamin Netanyahu duhet ta mbajë mend këtë. Nëse ai po përpiqet të ndikojë në zgjedhje, nuk po llogarisë këtë. Ai u shpreh se ka kërkuar prej kohësh arritjen e një marrëveshje armpushimi, por ajo nuk është finalizuar dhe në disa raste Netanyahu ka shprehur publikisht rezistencën ndaj kësaj mundësie. Plani që kemi bërë së bashku ka marrë mbështetjen e Këshillit të Sigurimit të OKB-s për të dhënë fund luftës. Izraelitët kanë çdo të drejtë të përgjigjen sulmeve jo vetëm nga iranianët, por edhe nga Hezbollahu, Houthi, por edhe duhet të jenë shumë më të kujdesshëm ndaj civileve. Ndërkaq kreu i shtëpisë së bardhë tha se ende nuk ishte marrë një vendim lidhur me reagimin e Izraelit ndaj sulmit raketor iranian, pavarësisht zërave për një sulm ndaj rezervave të naftës në Iran. Kjo është në shqyrtim tani. Kur duhet të marrin vendimin se si do t'i përgjigjen, atëherë ne do të bisedojmë. Sondazhet tregojnë se konflikti në lindjen e mesme dhe dështimi për të siguruar një marrëveshje diplomatike po dëmton Biden dhe zëvendës presidentin amerikan Kamala Harris. Ndërkohë, ish presidenti amerikan Donald Trump është deklaruar pro një sulmi të mundshëm të Izraelit ndaj impjantave bërthamore të Iranit. Sipas tij, duhet goditur fillimisht bërthama, megjithatë mbetet për të parë cili është plani i tyre në vazhdim. Gjatë një dubimi në Karolinën e Veriut, ish presidenti amerikan Donald Trump u shpreh se Izraeli duhet të godasë objektet bërthamore të Iranit në përgjigje të breshurisë së fundit të raketave të Republikës Islamike në Izrael. Ata pyetën Biden, çfarë mendoni për Iranin, a do ta godisnit? Dhe i thotë, për së koqë ata nuk godasin lëndën bërthamore. Edhe unë thash, kjo është gjë që ju dëshironi të godisni, apo jo? Unë mendoj se e ka gabim atë që ju duhet të godisni, kur ata i bën këtë pyetje, përgjigja duhet të ishte, godisni bërthama së pari dhe shqetësoni për pjesën tjetër më vonë, por ne do ta zbulojmë cila do qofshin planet e tyre. Trump kritikoi presidentin amerikan Joe Biden që u shpreh kundër një sulmi që synonte objektet bërthamore të Iranit, ndërsa theksoi se të gjitha vendet duhet të jenë të përgatitura për kundërpërgjigjen e Izraelit. Ndërkaq, zëvendës presidenti amerikan Kamala Harris u takua me liderët arabo-amerikan dhe musliman në Flint, Michigan. Takimi ishte një përpjekje për të afruar më shumë votuesit musliman dhe arab, të cilët mbështeten demokratin Joe Biden në vitin 2020.
Harris shprehu shqetësimin e saj edhe për shkallën e vdekjeve në Gaza, si dhe zhvendosjet e fundit në Liban. Disa emigrantë, përfshirë një fëmijë, kanë humbur jetën sa tentuan të kalonin kanalin e La Manche-t. Ministri i Brendshëm i Francës tha se kjo është një tragjedi e tmerrshme. Agjencia e lajmeve AFP raportoi se viktimat janë 4 persona, mes tyre edhe një fëmijë. Një emigrant tjetër mbeti plagosur dhe u transportua me helikopter në një spital të Francës, ndërsa pasagjerët e mbetur në varg vazhduan udhëtimin e tyre. Që nga 15 shtatori, më shumë se 23.000 njerëz kanë kaluar kanalin e La Manche-t. Ngroja globale po një efektet e saj, duke paraqitur sfida të mëdha për njerëzit, komuniteti që jeton përgjatë lumenjve në pyllin tropikal të Amazonës vuajnë mungesën e ujit të pishëm dhe furnizimeve ushqimore. Ambientalistët paralajmërojnë se pritet akoma më shumë rënje e lumenjve në nivele historike. Nivelet e ujit në lumenjë që përshkrojnë pyllin e madh tropikal të Amazonës kanë rënë. Kjo, si pasoj e thatësirës rekord, duke paraqitur sfida për njerëzit e Riberinjës që jetojnë atje. Lumenjt janë të vështirë për të lundruar dhe uji është shumë i ndotur. Një pjesë e mirë e popullsisë që jeton aty janë mbështetur në furnizimet nga jashtë. Franciska Das Cagas, një banore, thotë se të moshuarit në veçanti janë prekur shumë sepse u duhet të ecin për të marrë ujë. Ne jemi të gjithë të moshuar, kemi persona me aftësi të kufizuara dhe ata nuk munden. Ne gjithçka e bëjmë vetë dhe askush tjetër nuk na ndihmon këtu. João Ferreira, një përfaqësues i këtij komuniteti, shprehet se bregu i lumit është larg shtëpive. Rreth 800 metra, kjo është distanca e plazhit. Tani imagjinoni një person në diellin e nxehtë, njerëz me presion të lartë të gjakut, duke bërë këtë udhëtim. Bëhet e vështirë, shumë e vështirë. Kjo është arsyeja pse ne pam nevojën për të mobilizuar. Zakonisht, ky komunitet e merr ujin direkt nga lumenjt ose kanë sisteme të lidhura, por këto mjete furnizimi nuk funksionojnë kur nivelet e ujit bien në mënyrë dramatike. Të gjithë shpresat janë tashmë tek organizatat qeveritare dhe qeveria. Shërbimi gjeologjik brazilian ka paralajmëruar se të gjithë lumenjt në pellgun e Amazonës pritet të bien në nivelet e tyre historike. Gjithashtu në Brazil, përgjatë këtij viti janë regjistruar edhe zjarre ku po dëmtohen kulturat si soja dhe misri, një zonë që kryeson për rritjen e drisrave. Tani kemi më shumë vështirësi në transportimin e asaj që prodhojmë në qytet, sepse askush nuk është në gjendje fizike për të mbajtur gjërat në distanca të gjata. Nuk ka asnjë mënyrë për të mbledhur në port për ta çuar në qytet. Bashkëshorti im nuk mundet sepse ka probleme me krahun, gjithashtu edhe unë kam një problem në këmb. Kjo e bën edhe më të vështirë ta çojmë prodhimin tonë në qytet. Kamaden, qendra kombëtare e qeverisë federale për monitorimin e fatkesive natyrore, bën të ditur se Amazona ka rreth 62 zona në gjendje të jashtëzakonshme për shkak të nxehtësisë. Rreth 70% e qyteteve në rajon janë të prekura nga thatësira. Lumi Negro, aksesi kryesor në Manaus, është tashmë 20 cm, niveli më i ulët rekord. Gjithashtu edhe niveli i lumit Solimoes, i cili rrjedh nga Andet në Peru, pritet të bjerë në javët në vijim. Fshatrat kanë vetur të izoluar, pa transport, nën ujë shumë të cekët për të udhëtuar me anije dhe atyre u mungojnë furnizimet ushqimore. Shtrati i lumit Solimoes është ndëruar një breg të madh rëre që fshatarve u duhet të ecin për 2 orë për të shkuar në shtëpi pasi bëjnë blerjet e tyre në diellin përvolues. Fatësira është e keqe dhe po progresohet. Ka ende një muaj që këtu të përfundoj sezoni i that, por kjo do të thotë shumë për ne. Është shumë e vështirë sepse çdo ditë duhet të bëjmë këtë shëtitje të gjatë për gjatë plazhit, të kalojmë lumin, duke mbajtur gjërat tona në krah. Peshkimi është burimi kryesor për komunitetet për gjatë lumenjve, por peshqit kanë ngordhur si pasoj e ngrojes globale. Ambientalistët thonë se ndryshimet klimatike po thajnë lumenjt në Amazon dhe po shkaktojnë zjarre të pazakonta që po dëmtojnë bimësinë. Sezonet me rreshje janë shumë të shkurtra duke mos lejuar pyjet të rikuperohen.
Sipas ekspertëve, ndryshimi në ciklin e shirave në zonat e prekura mund të shkaktojë një efekt krize, duke çuar në ngadalësimin e mëtejshëm në një pjesë të tjera të pyllit të Amazonës. Vazhdimisht, shkencëtarët u kanë bërë thirrje politikbërësve të mbrojnë pyjet dhe popujt, si dhe të reduktojnë emetimet e përgjithshme të gazrave serë. Qeveria laboriste e Britanisë së Madhe ka në plan të taksoj shkollat private në mënyrë që të mbështesë arsimin publik. Kjo politikë ka shqetësuar shumë familje të cilët duhet të shtojnë të ardhurat për arsimimin e fëmijëve në të njëjtat shkolla si më parë, ndërsa për disa të tjerë konsiderohet vendimi i duhur. Mark Manwaring White, 67 vjeç, kishte shpresuar të dilte në pension, por ai do të vazhdojë të punojë si inxhinier edhe për disa vite të tjera. Shkak për këtë është bërë një politikë prezantuar nga qeveria e re laboriste e Britanisë së Madhe që e prek drejt për drejt atë. Tarifat e shkollës së vajzës së tij mund të rriten me 20% nisur nga janari, pasi qeveria do të heqë përjashtimin nga TVSH-ja të shkollave private. Vajza e Manwaring White ndjek shkollën private Malvern St. James vetëm për vajza në Anglinë qendrore. Inxhinieri i elektronikës thot se kjo sakrificë po bëhet për të mbuluar tarifat më të larta për arsimimin e të bijës. Ka qenë stresuese sepse më është dashur të riplanifikoj financat e mia për 3 vitet e ardhme ose ndoshta 5 vitet e ardhme, dhe kjo do të thotë që nuk mund të dal në pension. Thjesht duhet të vazhdoj të punoj sepse më duhet të fitoj të ardhurat shtesë për të ndihmuar vajzën time të paguaj shkollën. Prindrit e rreth 600.000 nxënësve që ndjekin shkollat private në Britaninë e Madhe tani përballen me të njëjtin vendim, nëse do të pranojnë të paguajnë tarifa më të larta ose do të zgjedhin të regjistrojnë fëmijët e tyre në shkollat shtetërore. Nash L. McGarry tregon se ajo dhe burri i saj kanë kursyer para duke zgjedhur të mos bëjnë pushime këtë vit në mënyrë që të mund t'i dërgojnë fëmijët e tyre në një shkollë private. Unë kam 3 fëmijë, të gjithë në shkolla private, 2 prej tyre kanë probleme shëndetësore, kështu që nuk kemi zgjidhje tjetër përveç se sa ata të qëndrojnë në shkolla private, ne duhet të sakrifikojmë për t'ia dalë mbanë. Baza Ramaya, një mësues shpresë për jashtimin nga taksat për shkollat private, ka qenë një privilegj dhe një luks që më të pasurit në shoqëri e kanë shijuar për një kohë të gjatë. Mendoj se është koha që ata të fillojnë të paguajnë në mënyrë që të ndihmojnë sistemin shtetëror. Kjo është ajo që kanë thënë laboristët, se TVSH-ja e ngritur përmes kësaj politike do të jetë drejt financimit të sistemit ton arsimor shtetëror, i cili edukon 93% të rinjve në këtë vend dhe 4 milion fëmijë që po rriten në varfëri. Sistemi arsimor shtetëror është keq financuar që nga viti 2010 ka ardhur koha që më të pasurit në shoqërinë tonë të paguajnë për të ndihmuar sistemin ton arsimor. Kur u sfidua në lidhje me këtë temë në një debat para zgjedhor gjatë muajit qershor, kryeministri britanik Keir Starmer u shpreh: "Unë dua që çdo fëmijë nga kudo që vjen, pavarësisht prejardhjes së tij dhe në cilën ndo shkollë që të shkojë, të ketë të njëjtat mundësi." Taksimin e arsimit privat, qeveria laboriste ka në plan të mbledh 1.6 miliard pound, të cilat do të përdoren për të financuar 6.500 mësues të rinj në sektorin publik. 8 prindër mësues dhe ekspertë politikave thonë për agjensinë e lajmeve Reuters se nuk presin që të gjenerohen para të mjaftueshme nga kjo politikë për të përmirësuar ndjeshëm sistemin shtetëror. Sipas tyre, kjo strategji po përdoren nga qeveria laboriste për të mbledhur fonde. Vendosja e TVSH-s për 20% nuk është mënyra e duhur, nuk është as pak strategjia e duhur. Nuk do të bëj atë që qeveria laboriste shpreson të arrijë dhe do të ushtrojë presion të madh në sektorin shtetëror. Kam frikë se do të shkatërroj jetën e disa njerëzve. Dhe këtë e kam jo vetëm në aspektin e edukimit, por edhe atë emocional ku nxënësit lidhen shumë me njëri tjetrin në klasa të vogla. Druhem se do të ndikojë edhe në jetën e tyre në aspektin psikologjik. Disa thonë se politika e laboriste së veniset nga zilia e atyre që nuk mund të përballojnë të paguajnë për një arsim me cilësi më të mirë. Është një luftë klasash sipas mendimit tim personal. Mendoj se ka nga ata që nuk kanë përfituar nga një arsimim privat dhe për këtë arsye e shënjestrojnë atë. Për Mark Willan, drejtori i një shkolle private, pasojat nga ky vendim në jetën e shumë nxënësve do të jenë të mëdha. Duhet të shkojmë te prindërit dhe t'u themi: "Shiko, më vjen vërtet keq, por na duhet t'ju rrisim tarifën." Kjo do të thotë se shumë prindër duhet të mendojnë seriozisht nëse mund t'i mbajnë fëmijët në shkollë, gjë që është shkatërruese për ta. Shkatërruese për ne më shumë, sepse fokusohemi tek fëmia, jo vetëm te mëshira e tyre emocionale, por edhe tek mëshira e tyre intelektuale. Do të jetë shumë shqetësuese për familjet. Tek ne do të ketë ndikim financiar, por për fëmijët pasojat janë më të mëdha. Shkollat private, qindra vjeçare të rrethuara nga lëndina të zbukuruara kanë një rëndësi të madhe në Britaninë e Madhe. Shumë familje janë të lidhura me sistemin privat ku brez pas brezi kanë ndjekur të njëjtën shkollë. Prindërit besojnë se fëmijët e tyre do të marrin rezultate më të mira dhe do të bëhen pjesë e një rrjeti social elitar.
Vitin 2023, nxënësit në shkollat private kishin dyherë më shumë gjasa, për të arritur nota më të larta se ata në arsimin publik. Tarifat mesatare të shkollave private janë 18,000 pound në vit. Kjo është përtej mundësive të shumicës së britanikëve, ku të ardhurat mesatare vjetore janë 35,000 pound në vit. Dhe pasi materiali shkojmë në publicitet.